Nga para zgjedhjet, nga fushata e tutje. Kjo është mendimi im personal. Po. Prandaj kam problem me vendos, a jam politret i vetës, a jam politret i dikujna me porosi. Në këtë rast, qaj që i ka përkro, Të martën a pret të gjendet në një zgjidhje ose jo? Zonja Gërvalla e thatë 15 ose najti tjetër. Kjo është ajo. E ka pyetur edhe Gashi thash a e bën qeveri Edhe me Vetëvendosja, kënd tha, mundet, tha, u me shfaq i kënd gatshëm tha po, thash Amo me kjo kë, me këtë u ndaj tha mund- me këtë mundet. tha. Kjo me këtë mundemi është e kopjume për i Gashit. Ky pa thonë me Po, këtë mujm. po, dhe. Edhe Jo, ata është Që edhe edhe kështu tha, edhe Gërvalla e tha kështu, a? Me këtë mundet. Jo, do të si të mundemi i bjen ajo, do të na me 15 nëse najti tjetër kena me bo qeveri. Ma toshi ajo ty, najti si të tjetër- duken sot, a të duken me bindje që e kanë Çelsin e të martës edhe të mërkurës edhe të jo, martëve të tjera? absolutisht, për pos që e dhanë imazhin më të keq do nacionalistëve primitiv të vonum. Që të sa nuk dëshmon Kjo kështu? kur gjo. Shiko, problemi është që ne Shkëlzen Maliqi është dëshmitar i gjallë edhe i fortë madje. I 90-tave ku kemi qenë të shtypun në Robni, në Robnin ma brutale të mundshme në Europën juglindore edhe nuk ka pas shprehje qashtë të madhe të një nacionalizmi banal, simbolik, edhe karikaturial. Që shko sot, sepse shoshnia me çka ishte nacionalizmi, shoshnia ishte nga faqe për lëvizja Vetëvendosje është polarizu, është ndonë dy bloqe. Bloku